Jo, ma mirë me dollë, se me konë të hukë. Ma mirë me dollë, ka fatë. Edhe, po jo, s'mu i vetë, ata duke do të me dollë që. Po, qatë të vetë. Po, duke me dollë të hukë. Se në më fërë. Që kene, kene. Kene. Vetë, vetë, vetën, ven. Ven. Kene, kene. Kene. Bravo. Këtë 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 Afro hartën, afro hartën. O, me te prebe me pare, bre. Këtë da me të këtë. Etë mëre, etë. Vetë, vetë, shumë. Shumë mëre. Dili për tjerë, dili për tjerë! Bra! Veti, hajde vetë, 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 vetë! Vetë! Mirë është, bravo! Bravo, bravo! Hajde! Afro ka dole, afro më shut, afro më shut! Afro o tëllë! Afro më shut, bre! Bravo! Se, ok, tjen! Bravo, bravo! Dhe një shish për ti e tjale ashtë. Dili për tjerë! Bravo! Gjuh! Bravo! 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 Bosh, ka përbën? Përbën, mërë është të në gjithë. Po, pa kemë. A nga va? Po, a? Që është të këtire që në ato në të... Andra, si shënë. Ipe, ipe, ipe. Unë gjobre lëtë, unë gjobre. Po, ipe, ipe, ipe. Ipe, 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 ipe. E, u klasiko, ti për që është në tomë. Ajë, të shanë, bitë. A të përkëtë, që e kukia ato, që e dekën atë. Pas kje të janë? Se? Pas rrë, hej. Cire, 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 cire! Cire, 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 cire! Cire, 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 cire! Bravo, bre! Bravo, kërë, kërë! E dyte! Po mojnë që za eqë? Opa, ma më rrës, opa! 1-0 kim. Qëta është 1-0? Bra! Por të dhe kim? Bra, ben, e zeta! E zeta, kje në kinal, kje në re kinal! Bra! Vraken, vraken! Vraken! Vraken, bravo! Deko, deko! Hilmes, Hilmes! Hilmes, dik të mrapa! Bravo, vetë, ka dole, ka dole! Vetë, esvet, esvet, esvet e top! Shot! Mira, bravo! O, deko! Kamur, kamur! Mrapa! Afro, afro, ken, afro, ken! Mësitin, mësitin, mësitin! Bravo, mirë! Ben, hendoj! Bravo, bravo, mirë! E dytë artën, rofë artën! Bravo, bravo! Where are money gun? Ayala! Ayala! Kirkira! Trio! Ken!
Se svi dano ke bojno. Za rezervo pošla? Pa. Pa, dobro po to bišu bak. Moramo s menzir si vjet. Pa? Moramo s menzir si vjet. Vjet bi za rajma mojko. Jo, vam skoli ideja punoć. Už je gan mojko si vjet. Pa. Škube kam vjetu, pa pa. Škube? Pa. Vjet e gan mojko 2-0. Skorën si je punu, pa në mërë si nërë për ati jetës. Qa të kenë, mes? Mes luj. Afra pa për pora. Se dite e për tjere. Jamur. Gazmira pa për pora, gazmir. Mëse shok jamur, bravo. Qëna i kishë, ja, serë poshë. Ate bëndë. Ubel hadi. Lan lan lan. Babadan zor. Ken hen et şlir marız spot. Yeme to bu kurjuş bak. İko İko. Ya defne. Çatıken çatıken. Yutiken. Oken, vet, veç tu e këm prik. Kusht dhe tjetër? Afroj, afroj ke. O, dati. O, ben, afroj, ben! Diri ka të vërë. Kusht, ti e mi! Me mojt, moje mëre. Me fëjtash. Afrof, kje, ka dojnë, më s'kejnë. Afrof, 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 s'kejnë, metë shukim, metë në kushë. Afrof, kjenë, kjenë, afrof, kjenë. Diri për tjerë! Kjenë, kjenë. Ой! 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 Ja, ja, ja. Kom drygt då. Kom drygt då.
Olha, papi! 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 Rëtë atë ma për nësë? Gosi, ej, gosi! What can we do with your money? Mënesju! Penal, fure! Qa? Bla, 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 mira! Këtu e që ti kem qërë rëkë është ty një? Po, më të përë! Kole baba, Ik vet atiki, ik sta mee. Da. Oh, oh. Oh, wat is het gedaan? Tel het hier dan. Oh,